Selam aleikum. Çka mendoni për spektaklin që do të mbahet në sallën universale në rastin e Fitr Bajramit, ku morin pjesë edhe kryetari që edhe kryetar që këndojnë këngë ilahi antë prapë për shkurti, se unës të zdimin e zumir. Për shkurti, është fjala për tubimin muzikor edhe ilahi zbashku që do të marrë nesër në salë universale të kongreseve në Shkup, Maton Vardarit. Ati do të kënojnë, pra, si shkemi në dëgju, do të kënojnë ilahi gjit, edhe do të kënojnë konga, kangtarët. Do të marrë pjesë kryetari i Republikës, kryetari Gligorovi, kryetari i Republikës, a merë pjesë asmen, a shiftum, do me thonë, a shiftum Tita me morë pjesë, a shiftum edhe Branko Sërikovski edhe deputet shqiptar dhe ministra shqiptar, edhe janë ftum kangtarët njohër, edhe haxhallarët njohër, edhe ilahi gjit njohër. Unë pranë e thash në emisionin e radios, që të fjalë për i thomë se s'kam për këta shka me folë. Dë njëherë qëtër dhe të folim për këta. Thash Allahu Gjelle Gjelalu, unë Kurani Kerim ka thonë, ato punë janë. Punë për të cilët përgjigjen ato shka i organizojnë. E pra nëse bojnë se vapë, Allahu se vapë ja boftë, e nëse bojnë gjunan, na përgjësi, ta ti gjunojnë nuk bojnë fare. Nuk bajmë atë përgjësira ati gjunoj fare që ka bojnë qërët. Ka thonë Allahu në Kurani Kerim, wala te ziru a zirat u vizra ukhra, gjunajnë e kërkuj mësë janë ngarkoni. Ne pra, në këtë punë nuk përzihemi. Po nëse pyetemi, a je ti si hoshë në pajtim me këta 100% se jo.